Kjo dritë është një shenjë që ky gjenerator që është i lidhur me objektin e ginekologjisë është në funksion. Por në mëngjesin e së mërkurës, këti prodhuesit e energjisë elektrike dhe një tjetri prapa kirurgjisë ju mungonin akumulatorët. Menaxheri i kompanisë për siguri fizike në objektin e qendrës kryesore spitalore të vendit, Javid Gashi, po thotë se ata u vodhen dhe informatën për mungesin e tyre e kanë marrë në orën 7 së mërkurës nga shefi ndrimit të sigurimit. Si pas ti, hapsira prej 28 hektarës që mbulot nga kompania sigurimeve ka bërë të pamundur që rasi në fjalë të diktohet më herët. Ka qenë mbyllur me ato grillat ashtu, edhe kur kam qyrë mrena, më mungon bateria. Qikash, këna tirë policinë, policia është hetime sifër. Veç kësaj, Gashi deklaroi se mungesa e ndriqimit në këtë pjesë të QQK-s e ka vështërsuar edhe më shumë punën e punëtorve të sigurimit. Kamera nuk ka, është konë mirë me pas kamera, se përket sigurisë, edhe ndriqim, edhe kamera, jemë të punu nga drejtim, faktikisht është bën një kërkesë që QQK-ja ka premtu që do t'i bëj edhe kamerat edhe ndriqimin, atëherë besoj se kena me pas problem. Përgjegjësi i kompanisë Security Code, anise nuk e di se kush mund ta ketë kryer këtë akt, ai u shprese prapa ti që ndrojnë persona që kanë pasur për qëllim të përfitojnë nga shitja e akumulatorve të gjeneratorve. Rasti në fjale ka konfirmuar edhe zyra e drejtorit të SSQK-s. Veç se si pas kësaj të fundit, bëtë fjalë për 4 baterit e vjedhura, të cilat janë zëvëndsuar më të reja nga kompania sigurimit fizik, me të cilën QQK ka kontrat për sigurim fizik të objekteve. Një etil në treg kushton rreth 80 euro. E gjithë kjo vjedhje ka mundur të rezikoj jetën e pacientëve dhe foshnjave në spital, po që se në momentin e mungesës së baterive do të ishte ndërprer furnizimi rregullt me rrymë dhe do të nevojitej kyçja e gjeneratorve. Tash me këtë rast, po merret policia dhe organe tjera kompetente.